Ndërko, juve jeni ndër fundosit e Hamedajt. Ky ka bërë, si duket, ka marrë zëmër, se ka thënë me lironi pasurin. Si situata me Hamedajt? Është procedurë normale që po e ndjek nga arratia. Deri më tani, gjukata apelit dhe gjitha gjukatat kanë konfirmuar kërkesat e SPAK-ut për masën e sigurisë, arrest me burg, për kërkimin ndërkombëtar dhe për sekuestrimin e pasurive. Deri më tashmë, me përballjen që ka me drejtësinë është i fundosur. Sigurisht që ka ndikuar edhe arratisja që me arratisjen ka marrë një farë përgjegjësie, një farë barre faj. Dhe pretendimi i tij ose alibi i tij është sepse se është duke përballur me një drejtësi politike. Po nëse Ndërko edhe Ilir Meta thotë është një drejtësi politike. Vetë numri i shkrahu i djathë, pra si që është Arbena Meta, i thotë është një drejtësi politike. Nese mund dalë dhe Edi Rama do thotë që është një drejtësi politike. E kujtë politike është atërë, se ne nuk po e marim verë, se ne s'kemi qenë pushtet. Dhe populli shqiptar nuk ka qenë pushtet, këto ka qenë pushtet. Në qofë se këta e pas kanë krijuar një drejtësi politike e cila po i rafshon të gjithë, njëri pas tjetrit, atëherë kjo që ka një gjë shumë e rëndësishme dhe mrekullueshme. Është e mirëpritur. Patjetër.